zoti kryetari trupit gjykus, zoti Smith, të ndëruar gjykatës Metro Barth Gaynor. Faleminderit shumë për mundësinë që t'ju drejtohem shkurt. Sot ne jemi duke nisur një rrugëtim së bashku, një rrugëtim drejt së vërtetës dhe drejtësisë. E vërteta dhe drejtësia janë parimet e çmuara për mua. Ato janë kur themeli i gjitha demokracive dhe themeli i paqes. Me lejoni të shfrytëzoj këtë moment për të thënë se ndjej keqardhje dhe dhimbje për gjitha viktimat e kësaj lufte të tmerrshme, pavarësisht nga përkatësia etnike, fetare apo politike. Viktimat nuk morin drejtësi kur të pafajshmit ndiqen. Një padrejtësi nuk ndreqet nga një padrejtësi tjetër. Unë jam i pafajshëm për gjitha këto akuzë. Por njëm gati të përballëm me këtë sfidë të re, dhe të kem sukses për familjen time, për popullin tim dhe vendin tim. Rruga jo në drejt liris ishte gjatë dhe shumë e vështirë. Unë isha student në Zvicër, i strehuar politik, kur u masakrua familja Jashari në mars të vitit 1998. Si shumë shqiptar nga diaspora, edhe unë u ktheva për të ndihmuar vendin tim dhe u bashkova rezistencës për lirinë e Kosovë. Kushdo që do të ishte në vendin ton, do të kishte bërë të njëjtën gjë kur të hiqej liria. Ushtria shlirimtare e Kosovës përbëhej nga njerëz të thjeshtë, vullnetar, që përpiqen të mbronin shtëpit, familjet dhe vendbanimet e tyre. Ata luftuan dhe shumë si vdiqen trima hero. Ky është çmimi i lirisë. Mira familje humbën të dashurit e tyre në qindra masakrat e kryera nga forcat serbe. Kundështarët tanë ishin ushtria, policia dhe paramilitarët serb të kalitur në fushatat e tyre të vrasjeve në Bosnje. Të ndëruar të praneshum, trup gjykuos. Si rezistenca paqësore, ashtu edhe e armatosur, kishin të njëjtin synim, lirin, shtetësin dhe rendin demokratik të Kosovës. Dhe pa atë rezistencë gjithë popullore, sot Kosova nuk do të ekzistonte fare. Qytetarët e Kosovës nuk donin luftë, ata ishin të përcaktuar dhe kishin vullnetin për paqë. Lufta ju imponua. Ata bën atë që do të bënte çdo popull liridashës për të mbrojtur familjet e tyre, fëmijët e tyre, vendin e tyre. Pra, ne, Kosova, ishëm në anën e drejtë të historisë. Sot, unë jam i lumtur që populli i Kosovës jeton në Kosovë të lirë, të pavarur, të bazuar dhe të drejta barabarta për të gjithë qytetarët e saj ku sundon ligji. Kosova pra është rrëfim suksesi. Ndëruar trup gjykus, që të këti procesi gjysor, ne do të utojmë prapa në kote kënë gjarë që ka ndodhur 25 vite më parë. U kërkoj të gjithë që të keni parasysh se mba mendja 25 vjetë më parë është e mjegulluar. Realiteti po ngatërohet me opinione dhe agenda të ndryshme. Spekulimet po shëndrohen në fakte. Gjithashtu, emocionet, motivet apo mlefet politike të se cilit do akter politik nuk duhet të kuptohen si fakte në këtë salë. Kjo vlen edhe për disa botime apo opinione të pasluftës, të egzageruara apo të përshtatura të akterve të ndryshëm të luftës.
si në çdo shoqëri demokratike, edhe tek ne, jo çdo bashkëluftëtar i luftës ka qenë edhe bashkëvotar apo bashkëmendimtar në proceset politike të pas luftës. Në rast e jote pakta, ambicia, interesa politike, egoja personale, te kaloj të vërtetën dhe realitetin për rëfimin e ushtrisë qlirimtare të Kosovës dhe vetë historisë e Kosovës. Njerëzit mbojnë mend atë që duan të besojnë se është e vërtet. Por ne kemi një dëshmi historike dhe faktike të regjistruar në atë kohë. Ne duhet e kthejemi tek ato dëshmi, sepse aty të zbulohet e vërteta. Me vjen keq që nuk do të kemi mundësi t'i dëgjojmë në këtë gjykat dëshmit e sekretarës e shtetit Madeleine Albright, sekretarit e jashtëm Robin Cook, senatorit Robert Dole, ambasadorit Richard Holbrooke, zotit Demelio, zot Demelio ka qenë shefi parë i UNMIK-ut në Kosovë më njëherë pas luftës, të presidentit Ibrahim Rugova, të profesor Fehmea Ganit, të Adem Demaçit dhe liderve të tjerë. Ata do të kishin dëshmuar në emrin tim për atë që kam thënë dhe bërë, gjatë asaj kohë shumë të rëndësishme në historinë e lirisë dhe pavarësisë e Kosovës. Jam i lumtur që shumë të tjerë si ata, vendorë dhe ndërkombëtar, janë të gatshëm të dëshmojnë për pafajsinë time. Ne besuam në veten tonë, në vendosmërinë tonë për të qenë të lirë. Po të gjithë në Kosovë e dinim, gjatë gjithë kohës, se pa ndihmën e bashkësisë ndërkombëtare dhe veçantërisht të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, nuk do të mund të ishim kurrë të lirë dhe të pavarur. Ne në Kosovë gjithmonë kemi mbështetur drejtsinë, e drejtsinë ndërkombëtare në veçanti. Të ndëruara trup gjykuese, kur raporti Dick Martit para 13 vitesh mbushi titujt e medjave ndërkombëtare me akuzat e sajuara për trafik organesh nga ushtria qlirimtare e Kosovës dhe nga unë më njëherë i kërkova bashkësisë ndërkombëtare të jetonte në mënyrë të pavarur. Bashkësia ndërkombëtare, me tha se një gjykatë e veçantë, ishte thelbësore për të hequr rrenë e zezë të akuzave për trafik të organeve në Kosovë. Bota tani e di, sot, si rezultat i këtij procesi, se nuk ishte trafik organesh dhe se shtëpia verdhë nuk kanë ekzistuar kurrë. Tani e dim se edhe unë, edhe ushtria qlirimtare e Kosovës, edhe populli i Kosovës dhe gjithë shqiptarët jemi shfaqsuar nga këto akuza. E vërteta është thënë dhe reja e zezë mbi Kosovën është hequr. Pra, kjo sakrificë ja ka vle. Unë pres që të shfaqsohem nga çdo akuzë tjetër ndaj meje në përfundim të këtij procesi. Shumë shkurt, i nderuar zoti kryegjyqësor. Kjo është gjykata e katërt. One minute. Një sekond, zoti. Pasoj të tribunalit e Hagës, UNMIK-ut, Euleksit dhe dhomat e specializuara. Unë jam intervistuar nga gjitha këta mekanizmat e drejtësisë ndërkombëtare, qoftë në cilësinë e dëshmitarit apo të dyshuarit. Çdo bashkëpunim i imi me gjitha këta aktorë ndërkombëtar ka qenë në interes të drejtësisë dhe plotësisht transparent, qoftë në Prishtinë, qoftë në Hagë. Gjithçka që thuhet tjetër është e pa qëndrueshme. Prandaj, askush nuk mund dhe nuk duhet ta shkruajë historinë. Ky është çmimi i lirisë. Unë besoj në paqë, vërtet, pajtim dhe drejtësi. Dhe kam besim se ky proces do të jetë i drejtë,
transparent dhe i shpejt. Ju faleminderit shumë për vëmendje.